Nxënësit e shkollës së mesme të përgjithshme Naim Frashëri kanë realizuar një murale në ambjentet e shtëpisë së Foshnjës numër 2 në Durrës. Vetë maturantët që ideuan dhe më pas vunë në jetë këtë projekt, e cilësojnë si një përvojë të parrueshme që i ka pasuruar, duke dhënë një tjetër dimension vlerave njerëzore. Apeli i tyre i drejtohet në mënyrë të veçantë bashkëmoshatarëve që të kalojnë më shumë kohë pranë këtyre fëmijëve. Ishte kënaqësi për ne që të merrnim pjesë në realizimin e kësaj murale, e cila u nis nga një ide fillestare me element ndrimtar, nga kozmosi me planetë me hyjsi. Pikërisht si bota e fëmijëve dhe duhet të dim ta vlerësojmë botën e fëmijëve sepse është në të vërtetë mrekullueshme dhe duhet bëhemi pjesë e saj shumë më shpesh në përditshmërinë tonë. Ne e vlerësuam shumë eksperiencën pranë shtëpisë së Foshnjës Durrës, si edhe do donim që të motivonim gjithë të rinjtë dhe bashkëmoshatarët tanë që t'i afrohen akoma më shumë këtyre fëmijëve dhe këtyre kategorive, sepse përfitojmë mbi gjitha jo vetëm një eksperiencë kaq të bukur si kjo e jona, por edhe vlera njerëzore. Edhe për mua është një kënaqësi mjaft e madhe që të punoja me realizimin e kësaj murale, e cila duke qenë se është vendosur edhe në ambientin ku fëmijët luajnë, i shton edhe më shumë ngjyra, edhe pse jo edhe gëzim, në kuadër edhe të projektit Lëviz Albania që ne zbatojmë, dëshirojmë që të sjellin më tepër gëzim në jetën e gjithë këtyre fëmijëve. Atëherë kjo ishte një eksperiencë shumë e veçantë për ne, për të qenë pjesë e këtyre fëmijëve dhe këtij aktiviteti. Inkurajoj gjithë të rinjtë që të marrin sa më shumë pjesë në aktivitete në shtëpinë e fëmisë, por jo vetëm, sepse do të ishte një eksperiencë shumë e veçantë për ta dhe më besoni që ja vlen çdo sekond që ju kaloni me këta fëmijë. Menjëherë sa po na u prezantua formati, u angazhuam gjitha për idejimin e një projekti vërtet modest por tepër ambicioz. Qëllimi ishte të vendosim fëmijët në qendër për vetë faktin se janë një botë vërtet e veçantë, së cilës i duhet kushtuar vëmendje dhe vërtet duhet punuar për të realizuar sa më tepër në mënyrën më beneficiale të mundshme. Menduam për ideimin edhe ndërtimin e kësaj morale me qëllim në vetëm investimin në psikologjinë e tyre nëpërmjet formës më beneficiale, artit. Edhe drejtuesi e këtij institucioni, Mimoza Xhelilaj, e vlerëson si të veçantë realizimin e kësaj muraleje për fëmijët e shtëpisë së Foshnjës numër 2 në Durrës, duke i falendëruar përsëmërisht nxënësit e shkollës Naim Frashëri. Falenderoj nxënësit e shkollës Naim Frashëri për impenjimin, për idenë që kishin për të pikturuar një nga muret, për të bërë një murale. E vlerësoj shumë faktin që janë impenjuar dhe për ide të ndryshe nga të zakonshmet, pra jo duke pikturuar kukulla e gjëra, por një hapësirë ku mund t'ia shpjegosh fëmijëve, ku mund t'i flasësh për këtë gjë, ku mund t'i rrisësh dhe kuriozitetin dhe për këtë ju falenderoj edhe një herë sinqerisht.